Vllaznia do të luajë të dielën në Elbasan ndaj Partizanit, ndeshjen e rradhës për kampionat. Kuqeplut kanë analizuar gabimet e vretur në ndeshjen me Teutën dhe kuptohet që ndaj Kuqeve do të tentojnë të bëjnë më të mirën. Mbrojtësi me Vlanadili duket optimist për një rezultat pozitiv edhe ndaj Kuqeve dhe këtë e ka shprehur edhe gjatë fjalës së tij në emisionin Sport Arena ku ka qenë i ftuar mbrëmjen e SHN-s. Mendoj se si vjet do të jetë një kampionat më i fortë se vjet. Bazonat e të aftësitë e futbolistave, duke filluar prej të stafi dhe në ato punë. Vllaznia shkon për rezultate pozitive, për barazim dhe për fitore vetëm mos të humbë. Kjo është logjika nëse do që të arrish suksese më të mëdha. Bashkë me Adilin, të ftuar në studio kanë qenë dhe dy ish-pjesëtarë të Vllaznisë në vite, Armando Cungu dhe Gilman Lika, të cilët janë shprehur se skuadra shkodrane duhet ta shfrytëzojë momentin një të mirë që po kalon Partizani në këtë start kampionatit. Bilancet, nëse mund të them kështu, kena një farë në vite, edhe në vite ma problematike, si shkena krena, ku kam krenu në trenjer, me Partizani kena bo luen e e zakonisht mirë, dhe rezultatet mirë. Do të shpëdzoj Vllaznia një këtë moment, po thuj se pakën s'kena u pas edhe herë me ta, as ma tepër një Vllaznia të shi që ka moral dhe potencial tjetër. Psikologikisht janë ngarku me ekipi Partizani, sikur se Vllaznia duhet jenë te për qetë, sepse në fund fundit dy neshe me dy rivale direkte, 4 pikë, është mirë, është shumë mirë, dhe psikologikisht duhet shkojnë shumë herë më anëlë se ekipi Partizanit, dhe duhet din të shfrytëzojnë këtë situatë. Duke pas ata pretendimet e saj për titullin kampion, në bazë edhe të mërkatës që ka bo, duke ditë edhe që ka bo dy hapa falsë, ka për ta kërku me domos fitoren. Edhe prandaj thamë është një sfidë delikate, por edhe Vllaznia dhe me thonë ka pretendimet e veta, duke ditë që e ka nisë kampionatin me i ritëm shumë të lartë, edhe sigurisht që edhe djemë kanë përshku kundër Partizanit për ta fituar ndeshjen. Para ndeshjes me Partizanin, Vllaznia në fakt do të luajë të mërkurë në Vlorë ndaj Laborisë, ndeshjen e turit partë të Kupës Shqipërisë, ku padyshim që do të synohet fitoria.